që 10 vite më lidhemi këtu, të kujtojmë ditën më të përgjakshme të popullit tonë. Që keni fund kështu, ti me i lirin. Mirë i kam. Së që ditë kërë të bëna në dikën tjetë në shpi. Në shta i shkon mirë me shkute në ai hozë, se doktor Sansi janë të bërë. Por vakina ka bërë dikur se hire. Na kemi ardhë për fëmi. Ti ati që e ki grune pushtume. A vë do me na marrë fëtyrëna? Nuk je mirë, nuk e ki kryte këtë fjallët. Ku me ditë qëfar andre ke pa. Se lumja këtu veç, nësat fëmi duhet me pështu.